I shije rob me shtet, i shije rob me forcë, i shije rob me shoqni, si të çohet kari ty. Mos më thirr mu, hajde këtu, hajde atje. Nuk i shkoj në njonit unë si kari ashtu. Unë ti shije rob, hajde ti, pjell motrë, pse të vi unë? Ha kam të vi kam unë. Ku të shkoj unë? Që të kërkoj, të kam shku në shtëpi. Ka dalë mami jo të qajt, varri karin. Që të merrem, të qaj ty tani, legen muti. Mos bë si i fort pak, rri aty shif ato hallet e tuja. Bëjnë i lek aty në TikTok, pine i viz aty qa bëti, qa droge. Rri rehat, se vetë ke krujt bythër, se s'më ha kari për ty se më vdek motra, s'kam listë. Jo ty, por shumë si puna jote. As nuk më rruhet kari hiç kush je. Edhe mos rritu për men se do ta hash. Se i ke fillu me fol shumë. Do ta hash, më beso. Më beso që do ta hash. Ty nuk besohet. Ty nuk. Po keni kushuria në Europë që del garant ty, thyj të vit më takoj mu, edhe ti shi rob ty dhe atit. A mirë, po mos më qa më karin këtu në internet, pjellë rob djal, djal pjellë motra, vetëm ke sha pa të bo kur gjo, s'kam as nuk e kam dit me u marrë me ty.